E njerës shpresoj që jeni mirë, e di që jena të kalu në kohë jo të mira, të pakëndshme. Mirë po, ideja ma e mirë është me i ngu këshillat të ekspertave dhe me nejtë të mbyllën, mos me nejtë bërë publike, mi pastru durë sa ma shpesh dhe njëjtë në kohë me menu dhe për tjerë të jo veç për veti. Ju inkurajoj, mi marë masat, me marë me seriozitet këtë punë, me shumë kujdes, po asë njerë me panikë edhe asë njerë me frikë. Jemi bashkë, kena me kalu edhe shumë shpejt ka mu kryzë shka nëse na i respektojmë gjitha këshillat që i marim prej njerëzve që kanë kalu në për të edhe gjitha tyne që janë bu publike për këtë botën. I përshëndes krejtve, qëndrani mirë, qëndrani të fort edhe këthejmë shumë shpejt në realitet bashkë.